الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وما توفيقي والاعتماد إلا على الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Falëndrimet I takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall. Vetëm Allahun e falëndrojmë dhe vetëm prej Allahut ndihmë dhe falje kërkojmë. Përshëndetje të përzemërta mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam çojmë, mbi atë, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të ndershëm dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin dhe e pasojnë në rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pra vëllezër, për sot e kemi para pa me shtru një pyetje vetvetisë tonë çdo kushi në vete. Pra, unë pikë pari pe parashtroj vetvetes dhe çdo besimtar këtu dhe jashtë le t'ja parashtron këtë pyetje vetvetes vet. Cila është ajo pyetje? Pyetja është: vallë, pse nuk po falesh? Pse nuk falesh? Çfarë problemi ke? Nëse ke problem me të jetën, me shpirtin, me zemrën, urdhno ktheu te namazi, sepse I madhi Allah po thot në Kur'an: "Ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub", me të përmendurit e Allahut qetësohen zemrat. Apo e don një zemër të qetë, apo e don një zemër të rahatshme, apo do bereqet në jetën tënde, urdhno pra përmende Allahun. Përmendja më e mirë e Allahut është kur ti je në namaz. Pra, pse s'po falesh? Pse nuk po falesh ti? Kur krejt e dim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, punën e parë çka ka më u pyet njeriu në ditën e Kiametit kur del para Allahut është kush? Namazi. Këtë e dim. Atëherë, pse nuk po falesh? Pse nuk po falesh ti? Kur ti e din shumë mirë se lidhshmëria më e mirë mes teje dhe Allahut është kush? Namazi. Pra ajo që ka të lidh mes teje dhe Allahut është namazi, ku pejgamberi alayhi salatu wasalam thot: "Inna ahadukum idha kana fi salatihi fa innahu yunaji rabbahu." Thot kur dikush I thot është lidhur në namaz, ai është lidhur direkt me Zotin e vet. Tjetër hadith pejgamberi alayhi salatu wasalam thot: "Mas afërmi robi është I lidhur me Zotin e vet, mas afër Zotit vet është kur ai qëndron në sejdë." Pse nuk po falesh? Pse? Cila punë po del ti përpara që po del më shtrejt se namazi? Sa po kushton ajo puna jote që po e lën namazin? A Allah po thot Kur'an: "Wasjud waqtarib",
bën sejdë për Allahun tënd, edhe me atë sejdë afrohu te Allahu jot. O vlla, a do më konë afër Allahut? Për i zatë Zotit fale bre namazin. Mos lebre me të pështu namazi, me të hik namazi për disa dinar të kësaj dunjaje. Ne t'jen miliona dhe miliarda. Nuk janë ato miliona dhe miliarda, po që unë po thëmë miliona dhe miliarda, krejt që të miliona dhe miliarda, për i zatë Allahit, ku i fitove dhe ku ki milon? I fitove në këtë dunja, dhe ki me ilon në këtë dunja. Sa dush palata maro, sa dush kera brej, sa dush fabrika, sa dush miliona, sa dush miliarda, këto i more, dhe këto do të i lish. Namazin e more për të Allahu, dhe keme marë me vete se për Allahu në ki banë. Pra, pse nuk po falesh? Kur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam po thot, men tereke salat al asri faqad habita amaluhu. Kush e le vetëm një herë, mona në mend çet hadith, vetëm një herë kujt i hik namazi i këndis, krejt veprat e tina kanë me ju fshihen. La ilaha illallah. Pse? Krejt e dim. Nëse e bëjmë një anketë, thojmë, a e dini pse Allah e ka përzon shejtanin për rahmetit vetë për xhenetit? Po, e dim hoq. Po çka ishte ajo? Sepse refuzoi një sejdë me e bon. Vetëm një sejdë. Edhe Allahu e përzu për rahmetit të vetë. Vallë, mu edhe tije, sa sejdë na kanë hikë për këtë mallku me dunja. Duke menduar se puna është fars, duke menduar se jam inzant, duke menduar se s'po m'len shefi, duke me menduar këtë apo atë arsye të pa kuptimta, të pa vlera, po e len namazin për diçka të kësaj dunjoje, a çka po marr me vete? Po e shoh mi shpesh kur po përcjellin vëllezër dhe motra të vendi atje ku kemi me shku gjithë, po e shoh se ato çka po marrin me vete. Pra, për një sejdë shejtani u përzu pi rahmetit Allahut, a sa sejdë neve na hikin? La ilaha illallah. Mos lejo që shejtani i mallkum me thonë se unë e kam veprat e mira, unë e kam zemrën e mirë, unë e kam zemrën e bardhë, unë s'ja kujtoj kujt keqen, unë kështu këten arsye të shejtanit. Po mirë, qatë zemrën e mirë shka e paske ti në gjoksin tëndë, qatë zemrën e bardhë shka e paske, po të ashtoj një pyetje tjetër, kush ta dha dhe kush ta fali qatë zemrë? Zoti, e po qaj Zoti që ta ka dhënë zemrën e mirë, qaj Zoti po qaj e zemra e jote për mukon e mirë, po du është ka ti në nështruash Allahut Azza wa Jall. La ilaha illallah. Pra Allah po të falu o musliman, falë namazin o vlla, dije se gjdo farz, gjdo obligim këtë fe, është bërë obligative në tokë, vetëm namazi është bërë obligative në qiell, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka në qiell në Isra dhe në Miraj të Allahu shaj dhurate ja dha kane, ja dha namazin. Nuk i dha çështjet kësaj dunjaje. Pse? Nuk patën vlerë gjërat e kësaj dunjaje, se kanë mulon to krejt. Ajo shka pat vlerë te Allahu ishte vetëm se namazi. Pra, pse nuk falesh? Thash, dikush i parësjetohet me punën. Ngoj këtë ajet kuranor, shka Allah po thot për ti, o punëtor, o ti i cili je duke punuan, dhe po lejon që namazi të hik duke punuan. Allah po thot në Kuran, ja jo ledhine amenu, o ju musliman, o ju besimtar, la tulhikum amwalukum wala evladukum an dhikrillah. Mos ju mashtron, mos ju largon juve, as puna, as evladet e ju, nga të përmendurit e Allahut. Pra sa do që tjetë aje pun e madhe dhe me qenë profitabile, pra dije që namazi është më ishtren se qëlljo. Pra Allah po dhëtë mos ju largon nga Allahu, as pasuria e as evladet. Pse? Sepse edhe pasurien, edhe evladet në fund kime i lanë. Kuj kemi plot prej neve që tonë, duke fillu për të vetvetia ime, jo të jo, për të vetvetia ime, plot që të shka i njofë, kuj kemi babalartë e tonë? Na kanë lonë babalartë neve, a pe shef, na lanë, një dit edhe ti kemi lonë familjen tënde, edhe pasurin kemi lonën,
para Allahut çka do të jepësh? Çish të jepësh llogarinë që të kanë shkuar namaze. Për ata, pse nuk falesh? Pse nuk po I përgjigjesh Allahut? Kur të kujtohet shumë mirë ti je I dashmi jot dhe I dashmi jem dhe I dashuri jon Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam në shtratin e dekës ke. Edhe erdhën shokët e Muhammedit alayhi salatu wasalam, edhe po pjekën me ta, mo pe shofin se mo po ndahat Rasulullahi, edhe I thanë, ja Rasulallah, shka për na le në këtë dunja vasijet? Çfarë vasijeti për na le? Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ishte në momentet e fundit agonisë së vdekjes, me zot të shterrur e tha, as-salat, namazin. Mirë, to e kishin të qartë namazin. Erdhë një tjetër tha, ja Rasulullah, diçka tjetër sen, jashtë namazit, çka po na le? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam prap me zot të shterrur I tha, namazin. Po mirë, e kuptuam para në herë namazin, e dytën herë prap namazin. Najtën edhe pak shok dhe njëri I treti tha, ja Rasulullah, po tjetër sen diçka jashtë namazit. Doli frima e Rasulullah për kësaj dunjaje. Unë ndajt sallallahu alaihi wasallam për kësaj dunjaje, duke e lanë vasijet një herë për gjithmonë. As-salatu, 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 wa ma meleket ejmanukum. Namazin, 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 dhe atë çka e keni në pronësinë e juaj. Pra namazin e latë fundit, o vëllezër të nderuar. Atëherë, çfarë arsye keti që nuk po falesh? Pse nuk po falesh, o vëllai? O lonsi namazit, pse nuk po falesh? A din se lansi I namazit ka me u kanën runa zët. Allah I mryt mua, Allah I na rrit gjithë ja Rabbal Alamin. Lansi I namazit ka me u llogarit banor I xhehenemit, ku Allahu Azza wa Jall ditën e kiametit po tregon për në Kur'an, për në lansin e namazit kanë me u pyetën ma salakakum fi saqar, qalu lam nakun min al-musallin. Çka ju shtyri ju me hinë në sakar? Grop e xhehenemit, e cila është e dedikuar vetëm për lansin e namazit, e cila e ka emrin sakar. Ata do të pyeten, çka ju shtini ju me hinë këtë sakarin këto? Përgjigja e parë e tyre është dhe do të jetë, qalu lam nakun min al-musallin, nuk jemi kanë për atyre çka e kemi falën namazin. Pa, nuk jemi kanë namazli, atëherë çish po e lën këtë namaz? Çish po e lë këtë shart të kësaj feje, shartin e dytë, ku Allahu, me këtë po e përfundoj, Allahu në Kur'an e ceki shumë mirë shkakun e humbjes dhe shkatërimit të Beni Israilëve, ku tha, fa khalafa min ba'dim khalfun eda'u salate wattaba'u shahawate fa sawfa yalqawna ghayya. Thot, erdhën disa gjeneratat e pas tyne, punën e parë shka e banën ato për mu shkatruan, punën e parë u shkatruan sepse e da u salate, e humbën namazin, e lën namazin, e kur njeri ju e lën namazin, si rezultat më lën vjen kush, wattaba'u shahawate, edhe çka ndjekën epshet e tyne. Edhe ai çka e lën namazin dhe ndjek epshet e kësaj dunjaje, si rezultat Allahu po thot, ata do të jenë në ghaj. Çka është fjala ghaj? Ghaj, kur e ka shpjegu Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam, kur e kanë shpjegu këtë ajetet, është një lugin e mbushur dhe e stërmbushur me zjarr të xhehenemit. Pra, lënë si namazit kykok. Atëherë I nderuar I xhamat, vllavi jam, për cili këto fjallë të shtëpia jote atje, mos le familja jote me lënë namazin, mos le çmim me dal për para në këtë dynja para namazit, se pa shamadhnin e Allahut nuk ka send çka I del namazit për para. Pra, porosia e fundit është namazin, vetëm namazin, inshallah. Allahu na bon prej namazdive, ja Rabbal Alamin. Allahu na bon për atin që e falmi namazin. Allahu na bon për atin që nuk e lëm namazin. Allahu na I pranot neve namazin. Allah na I mundsohet që edhe kur desmi me namaz, edhe kur do të ndalmi para Allahut të jemi me namaz, edhe inshallah në gjithëve na bashkon në Jannatul Firdaus me namaz. Amin, amin,
آمين. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه من كل ذنب إنه الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين.